أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني ساعات كيمي بريات سيابو. مير. سوبر، تمام، سي باسا ساي برمتا بار. Javën e kaluam e folëm për sakrificën që arabisht i thuishim ithar, do me thënë, të japim për parësi të mirave, ama të kësaj dynjas, vllaut musliman, para se të japish vetes ato për parësi, në lexuam një 2-3 raste, e në pi ulemave, po e në pi sahabve, nëse e mbajni mend, këtë mbajnja mend, me lejnë Allahut, Hazreti Ikrimja, që ashtu u bo shehit, luftën i Ermukut, i plagoset me dy shok të vetë, vjen një gjaliri, u jep uj, a i thot, jep i shokut tem, a i qetri jo, jep ja shokut tem, e boni një kruka i me atë shishe në ujtit, dhe kur i gjetë të tre, dhan jet ashtu, tu i dhan për parësi vlaut musliman mirë, po për çka ishte, për një të mërë në dynja, po për buk, për uj, e këshu me rath. Ma pa dham edhe shembuj të ulemave që ka kanë hek, njën sa të vje dinit e ne, se dëkush u desht të bojat sakrific, pa neve, t'jemi ende musliman. E sot tash, se mund keq kuptohet pak ajo tema e javës kaluar, tash, lidhje me punët e ahiretit, a duhet sakrifikojmë, a duhet japim për pasin vllaut musliman, apo jo? Sot jo, se titulli është, e tena fus fi umuril ahira, të garrojmë në punët e ahiretit. Këtu mos ka urno ti, këtu dhe thujshëm fal o vla, ama unë e kam nevoj për se e vapem botën qeter për qatë, sëndët lishoj u dhë këtu. Dhe dyta, walistik thar, mim maju të berra ku bihi dhe të fitojmë sa ma shumë sende që mund të fitojmë bere qetë për botën qeter. Dhe si e ka zakon imam nevevi, filon me ajeti kerime, surja mutafifin, estaidhu billah, bismillah, u e fi dhalike, feljet e na fesil, mut e na fisun. Për që këtë, letë garojnë ato që dunë të garojnë. Po për çka? Çka është e që këtë? Një 2-3 ajete më naltë, Allahu Teala fillon të na numëroje cilësit dhe shpërblimet e njerëzve për në gjennet, ku thotë e sajtë dhe bismillah, innel ebrara lefi naim, njerëzit e mirë janë në për njëmete, janë në gjennete, dhe i numëron disa të mira, e ato që dunë të garojnë, bashkë për qatë gjennet, letë garojnë e në për kur gjatë qeter. A javën e kalume, garojshin kush diape për parësi shokut, ama si thamë për haje, për buke, për sen. Ama për ahiret, nuk dhe njofish vlaun tanë, ti dhe garojsh me atë kush ma para dhe hyje në gjennet, dhe i sjell një dy hadithe shkurta, sot dilezojmë dy kapituj. Ansel ibn Saad, radiallahu anhu, fillojnë hadithet, enë Rasulullah s.a.s. pejgamberi a.s. një dit ishte në shpin, thot poshtë, po si dhe e kuptojmë shpin, në dhomën ku ka ndet me Hazreti Mejmune, një prej grave të pejgamberit a.s. Thanë shpin e ka pas me disa dhoma pejgamberi, dhe përse se cilën gra e ka pas dhomën e saj, ku e ka kaluje. Atë natë ka qenë me Mejmune në ta kaluje, mirë po, ka narë disa misafir dhe disa shok. E me që pejgamberi a.s. është aty, si thamë dersin e kaluar, aty dhe kaluje një dersi. Apo, jo, ilahije në mevluda, apo, ders dhe mbaje pejgamberi alisela. Se qdo lëvizje ati, qdo fjale ati, ishte ders, mësim, dhe sahabë dhe më interesonte, ta mësojnë dinin, jo ta recitojnë përmendësh, dhe ja prun një gotë, themi, apo një enë, me në një pije, a uj, a shërbet, s'ka lidhje qka, ja prun pejgamberi alisela, piju nga jo enë, dhe ka pas zakonë, ato bust e ti të shenjta, e në pështyma e ti e shenjt ku ka prek, tja jape edhe qerve, se aty ka shifa, aty ka shërim, e në ka bereqet. E në sahabët, absolutisht që nuk janë gërdit për kësaj, për ka edhim se s'janë gërdit, po kanë dhanë jetë për atë pejgamber, ama mund të krasojme dhe me neve, vallahi, billahi, as un, as ju nuk dhe ishim gërdit për kësaj, bile, bile, si thot titulli, dhe kishim, garu, kush dhe e mare atë goti pari? Që këtë e kanë bojnë e sahamet? Dhe kanë ditë adetin si e ka pejgamberi, dhe njëse ka e gjatë ta njëherë. Për qatë, kush ka athë i pari në atë mezhlis? I ri, plak, gjë abo musliman, para 100 vjetë abo musliman,
amundu ta kape vendin e gjatë. Se ja kur di vje diçka dhe një qikolata, apo dhe një hurma, apo dhe një ujë pejgamberit, dhe haje vetë, ose dhe pije vetë dhe me një djape, ati ka anë e gjatë. Mirë po, ua një min i gulam, anën e gjatë të kishtë një fmi të vogël. A i fmi a i vogël është Hazreti Abdullah ibn Abbasi, gjali agjës vetë. Abbasi ka qenë agja me mosh ma i vogël, prej agjalarve që i ka pasë. E tash, kur e ke agjën pak në mosh, ma të afërm, e gjali ati bëhet si nej pjot i vogël në mosh. Ama faktikisht e ke gjali agje. Qashtu e ka pasë edhe pejgamberi Abdullahin, radiallahu anhu. E këthen dhe tash nuk e trajton si gjali agje, si dhe një nip. Kur këthet, Abdullahi këtu, 10 vjeçar fëmi. E në shift një qëfar sjellje pejgamberi alesa. Ndërsa nanën e majt ka pasë bura të mdhej. Në krye këtu i pari nanën e majt ka qenë Khalid bin Walidi, komandant i madh. Dhe thot tash pejgamberi alayhiselam Abdullahit i thot: "E te dhen li en u'tiha ulai." A më japish leje seftë çkët që e kon pi, të filloj ka ana e majt. Se a deti e mësh ka ana e gjatë, se gjatës je përparsi Allahu Teala e don të gjatën më shumë. E pejgamberi ka pas traditë ka e gjatë, ama këtë herë tash një fëmijë e njën sa të bëjmë krukin pale këtën e burave të mdheja du mbese, e këto si e s'ki kom përdi, gjall agje, nipsen, këto pale adën vinë edhe njerë, a mi api shleje të filloj këndej, që si garujnë për botën qëtër sahabët, për një fmi 10 vjeqarë bojës jajnë. Thot, fmija, do me thanë Abdullah i tha, la vallahi ja Rasulallah, e kuptu, la, jo vallahi ja Rasulallah, po pse? La u thiru, që i tharë prej rënjes. Po la u thiru, nuk sakrifikoj, nuk ja përparsi ati qetrit, bi nasibi min ke ahaden. Prap nasib që e kom ta marrë prej teje, ja sa serios e ka marrë punën, pse? Se buzët e ati dhe prekin bashat vend ku e ka prek, pejgamberi a.s. me buzët e ti. E në thot, jo ja Rasulam fal, zaten e kje tradit ka anë gjatë fillojsh, aty përbal, a komandant, a ku e dikush, se mi intereson, nasibin që kom ta marrë une prej teje, nuk ja la as kujtë. Fetellehu Rasulullah s.a.s. fjedihi atërat e njala në dorë Abdullaj dhe filloj ajta pije. Qka kuptojnë për kësaj? Nuk ishte dëni namaz, dëni zeqat ose diqka. Ka prek buzët e pejgamberit, për atë shpreson shpërblime se vapën botën qëtër Abdullaj, e në këtë bile nuk on gjendje ta sakrifikoje. E që kjo se vapë? Që këtë e kërkon Allahu Teala? A ti shkon vetëm ujë thjeshtë, e në i pijet ati shokut, pa i prek buzët e pejgamberit atë gotë, u desht jape ati qetrit, apo, se atë të kërkojtë Allah. Shqip ditunia, ilmi, derse që i njëmë, si mund ti dalojmë këto mesele. Po është ashtë thot, me i gjma, ulemat kanë thanë, në për i badete nuk i ipet për parsi vlaut muslima. Temi se, e kjeni vend shumë ngusht, e në 5 minuta del vakti akshamit. A ty vesh një vetë mund tjetë fale namasë. Disuj shë ovlam fale, më unë erë dhe i pari, unë dhe e fale. A mund shpejtojsh t'i bish ma frekë se naj ma pa tjetë a fale? A ma qeba e taj fale hinë se pa fundë dhe digjen pak në gjennem, këshu s'ka, po. Këshu askush nuk e donë vlajnë qeter musliman ma shumë se vetja. A me kam për uj për buk, u kuptu. Ose thot për shembul që ndodhen këto në gjami atone. Nëse ke artë ti ma herët në gjami, mu ja lisho safin e para s'kujtë. Ama haji, ata shi jabo shprehi 70 vjet ata i falen namaz, atër zine një vend qeter, e dishte mund të bëhet fesat, se në moja preshen e ati qifin, zine një vend qeter. Ama ti kja arti i parin, a vetë taj din saft par une, ose të shu hap një vend, a ti a une, kush dhe hym, ti dhe hysh. Mu e qëllo, kusho kja hojnë, po në të shu, kurse së shofish kusho hin. Mirë, pa thot ka disa përjashtime, nëse ka di një njeri ma fazilet li, ma me vlerë dhe një plak i mirë këshu, dhe një evlia, dhe një hoqë, dhe një alim nëse është, ati i lishohet vendi. Në dhe thamë, për se vape, nuk ka tolerim, nuk i lishe. Në këtë hadith po ashtu, tregon se është se vape, punët të i fillojmë nga ana e gjatë. Mirë, me këtë hadith e mbarëm, tash fillon hadithi, me këtë mbarëm këtë hadith, fillon hadithi qëtër, 570. Ebu Hureri, radiallahu anhu, të regon një rast, pejgamberi a.s. në të regon, mu këto shumë knaqin, kur pejgamberi kalzon për pejgamberve qërë.
E thot pejgamberi an islam, një herë, Hazreti Ejubi aleyhisselam, jëgëtesilu urianin, faleshte, mirë po patesha, culak. Tha në aty ku është lajtë, s'ka pas njerëz qërë, diçka si bazen ka pas ndoshta, dhe është lajtë aty. E prej këtu delë se, nësë t'je i sigurt, 100%, temin, ku patil, mbanjo. A mund t'lajtë, culak, a jo. Zatë në rësi dhe lajtë në brejsh, apo, jo se në medrese veshim si një peshkir, e mblojshim auretin, dhe ato pjesi lajshim shpete, shpete në tak, prap mbulojshim. Se si pas me thebit Hanefi, jashta nevojës të hapish auretin e shhara. Sa dhe e hapish, qatë sa për t'u lajtë, sa për t'a lajtë atë vend. Tamam. E tash ulemat kanë thanë nëse, që ka që i hapish krahët, po qatë ku patila t'i bëjmë sa ma të voglë, në tash si shpijat e rea si salon, hish, hupesh më banjo atë. Nëse i hapish krahët, që ka që, dhe nuk t'i nxen krahët, nuk është që ka që, e gjana jo, e në horizontalisht, e në vertikalisht, nëse o ma e voglë, se kjo atër mund t'aty të lajrë culak, se ajo quet si me qeni mbulum me atë që atë tushkabin që i themine. Pështat aty me u hapë komplet aureti, nuk është problem. Mirë po, alama bukur dhe ishte diçka, të mblojmë se Hazreti Osmani jetoj, u bo mysliman, u martu, vdiq, nuk e pa atë vend asë njerë. Hazreti Osmani, nuk thonë pejgamberi alislam, pejgamberi po se po. Dora e gjaftë e Hazreti Osmanit, se ja dha dorën pejgamberit alislam, kur u bo mysliman, nuk e ka prek atë vend me dorën e ti të gjaftë. Sot rinia e kuptojnë kur thëjemi dore gjatë qka kuptojnë, estagfirullah. Ja sa imi largu pi Hazreti Osmanit. E tash, prej kësa e kuptojnë, se? Nëse e i sigur që nuk dëhyja askush aty, dhe është një vend jo këshu i madhe në publik, aty mund të lajesh culak, mirë, po si tham, prap ma mirë dhe ishte të mblohesh. Ha, për kote kote dush të rish, jo në banjo. Si tha një profesor njerë, ama më bëjnë keshën e kërse fetar ishte, ama na quditi me këtë dëshirë që e kishte. Tha, ju vajza, tha, dil një jashtë, i qiti vajza, që qirëzhi i qiti vajza, alhamdulillah, bare pas ka pak. Tha, o, gjema, thabe, ne kina problem, tha, ne. Jemi shumë prapa mbetët send, jetojmë me prindët me një shpi, tha, dum dalim banesa tre, ama mirë është ashtu Evropa, ashtu, tha, se unë dë njerë të du të shëtis të ulak në shpinë të emë. Staghfirullah, mërë për që këtë në betë me krize e madhe, ndi një ja flamura, mlamura, kalzojnë, ja fardertë, ja gje ka mundu gjinafi. E ne të ashtë i gjemë tri, e në gjemë gjika, vërkishtë, a qaqë në zorë qenë ka. Nese, do me thanë, ti kalzojmë edhe ati se haram është, për qef nuk banë. Se kemi banor qërë në shtëpia, helele natën, më të dalin ato të këqia ta po, se ka gjemë atë raste. Do shta në duken si prala, ama vjen njeri, ta shpejt më kalzon, thot, baba jem ishte i martu me ato. E ne ka, unë thot, kam dimotra pi atyne. Pi atyne kur thom, pi i gjineve. Për qatë, mos u kruj, lene. Ma pa thot, gruen teme e sulmune, bone, thkajnë. Ali, ma pa mund të nalindin 100.000 probleme, e si ka thamë pejgamberi, ka banor qërë në, edhe në ujë, edhe në shtëpia, duhet auretin të mble. Se në pjatin e ka të mirë, ka psikopata, ka ato me flamu i qështu, e në pjatin e ka, bol për njerëzve hekish, po me të më gjitë në një pjatin e pjatin. Staghfirullah, ishtë duhet lash, ma pa. Nejse, e tash Hazreti Ejubi, këthehemi, ka qenë të ula qështu, fe harra ale i gjeradun min dheheb, fidun të bjen koka-koka shu, tak tak, një tuf, vala, ne skalçek i themin të to, fama karkaleca, si i thujnë ma gjurështin. Karkaleca, mirë po nga altani, po qka kanë qenë këto, nuk kanë qenë halis të gjalla. Kanë qenë në formën e karkaletit, copa altani kanë ra. Mirë po pse i kanë gjasa një karkalec ka qenë, që s'ka një skalçek, copa altani kanë ra prin qiel, Hazreti Ejubi tu u falë, ale i sela, tu u falë, thom, tu u la. Doni nga ujti me njeru vesh dhe filloj me tesha ti mbledhe ato altana që bishin. Ta shpara me ndoni, nga qëllit vin altan. Fena dahu rabbu hu dhe i foli Allahu Ta'ala Hazreti Ejubit. Ja Ejub, a nuk të bona une pasanik, a nuk të bona i panevojshëm për këtë. Pse qka që tu shpejtu me njerë dole për ujtit pa ti mbledhisht të copat e altanit? Thot, po ja rabbi,
Un nu kam nevoj për këto. Ti zemrën me ke bo pasani, se zemrë pejgamberi. Mirë po, thot, un nuk mund them se s'kam nevoj për bereqetin ti që ma japish. Se kjo ishte një mrekulli nga qieli bin copa altani. E kuptoj pejgamberi se kjo një mrekulli nga në Allahut, e në gjdo mrekulli ka bereqet, e në altani ka bereqet pasuri është, se prej këtu thot, është halal dhe është e lavdruar ta kërkojsh pasurin halal. E në të shpejtojsh pak për atë. Tabi jo ta harësh dynjan, këto e kina folë shpesh, edhe Hazreti Ejubin këtë kabile ka bo që këtë. Ka shpejtu t'i kape ato se ka bereqet në të jo se ka pas nevoj këtë në ka vrapu për dynjalek, po ta ketë lidhë zemrën për dynjalek. Ta është vazhdojnë një temë shumë e ngjashme, dhe paramendojmë se është kapitulli njëjtë. Imam Neveviu ka një titull, një kështu kapitull të vogël, fazileti, vlera e pasanikut që din ta falenderoja Allahun xhelle xhelalu. Dhe këta njerëz janë më të mirë se fukarat që e falenderojnë Allah. Se sprova e këtij më e madhe. Ai që rrezaten si si fukara. A ky e ne pasanik mund të harxhojnë çishit vendesh, po prapë falenderon Allahun e shukri pasurisë si bëhet ta harxhojnë në rrugë të Allahut xhelle xhelalu. Mosh ko e ka haramet dhe i sjell një dy ajete. Prapë stajdullah bismillah femen fa amma man a'ta wa taqa. Sa i përket atij njeriu të mirë që a'ta jep, hiç pa ndërprer jep, wa taqa dhe bëhet takva. Wa saddaqa bil husna dhe i ka besu husnas më të bukurës xhennetit. Fesenu yesiruhu lil yusra, e çati njeriu ne dia përgatisim, dia bëjmë të kollajshme rrugën për në xhennet, bëhet fjalë për Hazreti Ebu Bekrin, edhe ajeti kerimja qeter, estaidhu billah bismillah, wese ju gjenne buhel et ka. Pak ma para, Allahu Teala te surja lejl, flet për gjennemin. Dhe thot, wese ju gjenne buha, ha, aj gjennem, nga i gjennem dhe hike, kush el et ka. Bajni men që këtë qalë, et ka. El et ka do tëtë më takvaja, më i devoqmi. Njeri u më takva. Mirë po është, në trajtën e shquar kjo, aj i devoqmi, aj më i devoqmi, se dhe këthejmë këtu prap, e ledhi, e kush është aj, që ju ti male hujet e zekka, e je pasurin që të pastrohet, e je pasurin që të pastrohet, krek të disjarëm, u e mali ahadin inde umin njëmetin të lëza, dhe nuk kishtet e asë njën i dëni interes të mare pre ati, po qka e kishte interesin, ille btika e veqi rabihil a'la. Mirë po e kishte qëllimin, ta arrije rëzan e Allahut më të lartë, uale se u fejerda dhe së shpejti ai njeri dhe bohet razi nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. Gjithë myfesirët, myfesirë do thot ato që e komentojnë Kur'anin, me ijma, ijma i thujnë kur janë krejt unanimisht në një mendim, kanë thanë se ky njeri për të cilin Allahu Teala e ka angazhu Hazreti Gjibrilin të pejgamberi dhe t'ja bëjnë muhabetin është Hazreti Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu. Dhe ka disa forma si e argumentojmë këtë, po ta të regojmë pak rastin pse ka zdrip ky ajet. Hazreti Ebu Bekri i blente të doptit prej robëve. Kush ka pas dhe një robë prej myshrikve, se atër ka egzistu sistemi robënis, e sidomos nëse ka qenë robi ati musliman, menjerë vizë se ka pytë sa pare e ka blejtë, nëse e ka pas në një dobet e ka pas e ki majmuni e maltreton këtë, ka shku e ka blejtë që ta mare me të mirë, ta bëjë dhe këtë musliman, ta shpëtoj edhe në këtë dynja dhe në ahiret. Kështu e ka pas zemrën Hazreti Ebu Bekri. I mirë të ato dhe menjerë ma pe i lironte. Kjo adini që ka të thotë, që a blejtë njënit 50.000 euro një veturën e ma pa kja japish dhe kuj qeter në falas për tore. Se atër si pasuri ka qenë kjo, punë e rovnisë. E ne i tha baba një ditë, o birë, po pse be të pak të nëhaj i blesh e kuptoj, po mbaj për veti, pse i shesish? Sot, une du që ta pastroj pasurin teme. Uese u gjenë në buhel et ka, e ledhi u ti male, u jetë e zekja. Aj që i pëtë atë pasuri, për tu pastru. Thot Said ibn Musejebi të regon se nga Umeje ibn Khalef, Umeje ibn Khalef ka qenë një prej matë këqive të Mekkes, një prej dyshmanve matë mëdhejt muslimanve,
I ka than Ebu Bekrit, kur ka dasht Ebu Bekri radiallahu anhu t'ja bleje robin Umejes. Kush ka qenë robi Umejes? Në film e keni pas, bravo. Hazreti Bilali. Edhe e shef se si e maltretojnë send, dhe shkoni i thot, ama shesish Bilalin. Bilalin ma blesh. Që unë e kom bo për kërkun, që te kaj, së në banë kur zhoma. Hajde me. Thot po, dhe ta blej Hazreti Bilalin, bile, bile, dhe bëjmë trampa, dhe ndrojmë, këmbim, me kë, me Nistas. Nistas ka qenë robi Hazreti Ebu Bekrit, Hazreti Bilali robi Umeje ibn Khalefit. Hazreti Bilali koce lëkur, për dit ka ngër dajak se është ba musliman, Nistasi që qafën se robi Hazreti Ebu Bekrit, ndoshtë atë e ka ushqy ma shumë, ama nuk bëhet musliman, jave se të zbohet. Një dit këzdiset Ebu Bekrit, e thot këtë dhe ndroj me dëni musliman. Se s'bindet, a pse i blen të Ebu Bekri këto, ti boje musliman. E ne i shkon u mejës i thot, a ma shesish Bilalin të apë Nistasin. Nistasin ma japish. Nistasi, por she, në gjinafi jugo. Me njerë, tama. Dhe i ndrojnë. A gjuzet e Mekkes, tash kanë mendu me këtë mentalitet kapitalist. Ska shansa, sa glam ja ka marrë vesh, Bilalit se ka dhe një pasuri, andi këndi dhe një fushka, po e merë Bilalin që ma pa t'ja mare pasurin. E për ndryshe, budala lejko ta apish këtë ta marishat. E Allahu Teala ja runë hakin e Ebu Bekrit. Ska pas vakët miret me ato e Ebu Bekrit. Ja, ato kanë folë, Allahu Teala zbret ajet. Si thot ajet i kerimja? Wema li ahadin indehu min ni'metin tujza. Nuk kishte asni interes t'ja mare dikujt pasurin ose që diçka dhe një të mirë Ebu Bekri. Po qka e kishte njetin? Ille betiga e weshi rabbi hilala. Vetëm e kishte për njet rëzane Allahu Gjelle Gjelale. E së shpeti atë debu i razi, thot Allahu Gjelle Gjelale. Hazreti Ebu Bekri, tham, atër pak të flasim një 5 minuta për atë, e në mundësish ndoshtë e në këshu dhe mbarojmë dersin. Si tham, ky ajet me ixhman e mufesirve bëhet të fjalë për Hazreti Ebu Bekrin. Bas këtij rasti që e ka ndruar këtë robin, Allahu Teala e zbret këtë ajet, si thoshte, Wese ju gjenë në buhel et ka, aji që është ma takva, aji di hike zjarit të gjehenemit, e tash prej këtu, tash të koncentrojnë a mirë, se është pak mesele e thellë, besoj se me bereqetin e xhamatit dhe derseve këtu që i kena ngju regullisht dhe kupte. Fahrudin Razi, e kemi përmend shpesh, është baba i mufesirve, ma i forti. A i thot, keni kujdes, Kurani e bën tefsir Kuranin. Sa një ajet andej, e sqaron një ajet që është këndej. E tash tu qka tha që thash keni kujdes? Et ka tha, po, uese u gjenë në buhel, et ka. A ti gjenemi dihike, a i edhe ati shquar, a i që është ma takva, a i që e pastron të vetën me qatë pasuria, po, kush ishte Ebu Bekri? Allahu Teala në një ajet qeter thot, inne e kramekum, a inda Allahi, et ka kum. Me të vërtet, më të vlefshmi të Allahu, janë et ka. A dul fjale njëtë? Etqakum, më takvalia, më i devoqmi është më i ndershëm të Allahu. Jo shqiptari, turku, arabi, ani? In ne krame kume indallaj, etqakum. Etqa atje, etqa këtu, që prej ku delse, në bas pejgamberve, njeri u më i vlefshëm është Hazreti Ebu Bekri. Me qka dul kjo? Me Kurani Kerim, me ajeti Kerime. Edhe njerë, ajetin e parë, aji që është etqa, dihike gjennemit. Me një ajet qëtër thotë, ai që është etqa është më i vlefshëm te Allahu xhelle xhelalu, derse kush është më i vlefshëm te Allahu? Hazreti Ebu Bekri. Hazreti Ebu Bekri 12 vjet para se të shpallet pejgamberllëku Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e shef një andër, që prej fëmijë janë shok me pejgamberin alaihi salam. Mi po ka qenë tregtar i madh, s'ka lanë vend pa shëtit për të bërë tregti. E ka qenë njeri këshu me vlera, bërë në kuroni njerë kvalitet këshu. E në para se me artë islami ka qenë kvalitet, e me ato njerës
njeri kalon mirë. Ato njerëz dinë vlerësojnë shif, apo ma i afer me i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 12 vjetë para se t'i shpalet pejgamberllëku Muhammed Mustafas, e shef një andër, tu qenë në Siri, tu qenë në Siri, ka shku për trekti, e shef një andër, të vikara i lodhët, ndoshta ta ditën në përpun, në përsent, e shef hanën e plot, shkëlqen këshu, dhe në gjumë, i vije komplet hana, i hynë në gjoks. Kamerun, e keni gjuat ilahie, Kamerun i vajnë hana. Një prej simboleve që simbolizojnë Muhammed Mustafan është edhe hana se i ka shkëlqy fytyra si han. E tash në andër shifni se e komenton kush jem li ka pas një prift themi në atë vakët, mirë po që i ka besu halis islamit vërtet, mirë po tash s'ka pejgamber, të pak të nuk ka hy në shirk, dhe ka dit i komentoje andrat. Dhe shkon Hazreti Ebu Bekri në Siri aty tu qenë në Sham, ka pyte kush din me të komentoje andër, se i kalan shumë djenja pozitive, kështu kur asgju, a, sa mirë, e kanë djenjë vetën. Në thotë, kush ka e kanë qute, kjo jem li ka. Edhe kjo ja komenton andrën kështu. Të bi njerë që ditet, kure në gjonë andrën, thotë, kush jeti? Thotë, unë jëmë, si e ka e minë e bubekri. Abdullah, të dini. Unë jam Abdullahi. Gjali Ebu Kuhafes. Abdullahi qënë. Ama e bubekri e kina thirë, për erën e bubekri dhe mbese. Unë jam Abdullah nga Mekja, gjali Ebu Kuhafes. Nga Mekja je. Myshde, thot për juve. Së shpeti, ajo hana është pejgamberi që dhe vijen ahir zaman, dhe ty dhe të bëhet nasip, halis të ashtish në zemër atë islam, komplet dhe dhe ndjesh deri në ranjët e tu. Ebu Bekri emocionohet, thot Allah, Allah. Sir, i para përgatitët ka qenë Ebu Bekri nga në Allahu Gjelle Gjelalu për atë islam. Jo rastisht u bo Ebu Bekri. E në mirë, gjelë zaman, gjitë zaman, kur në gjonë Mekja, po, dulni Muhammed Mustafa, kur e natë, shoqi ma ngushti Ebu Bekrit. Ti janë njojsh halet ati, janë njojsh karakterin, sjeljet, nuk ka gënyu as njerë, plus ke paten e një sharet për andre, e na presisht ta mohoj Ebu Bekrit. Për qatë, qka ka thamë pejgamberi al-Islam, i pari ka qenë Ebu Bekri. Hazreti Ebu Bekri lagapin e ka i dy ti, i pari Muhammed Mustafaja, i dyti Ebu Bekri. Njeri u maj mirë në bas pejgamberve, të parit janë pejgamberet, i dyti Ebu Bekri. Në shpel, pejgamberi al-Islam, i dyti Ebu Bekri. Dhe me ajeti kerime, që edhe njerë përmendet Ebu Bekri, radi Allahu anu surën të ube. Allahu Teala thot, flet të bëjni hijret për në Medine. Hikni për në Medine, urdhri Allahu të vjenë. Sanë, të ndihmoni pejgamberit, atje të shkojni të ndërtoni një ambient për të përhap islami. Nëse nuk shkojni atje, thotë Allahu Teala, ju adhib kum fil akhira. E ju adhib kum, adhaben e lima, du ju maltretoj, du ju ndëshkoj Allahu me një dënim të madh, dhe nëse nuk ngjoni, du zëvendësoj me një popull qeter, ato dhe ngjojnë Allahu. Nëse nuk ndihmoni ati pejgamberi, Allahu Teala ati ka ndihmu. Si ka ndihmu? Idh, atëher kur, e khrejëhu ledhine keferu, tha një ethneni. Kur atë pejgamber e nëzorën nga Mekja, nga shtëpia kush, ata që bën kufar, qafirët. Si e nëzorën edhe atë, se hikte pejgamberi, kishte rezik jetësor, me kë iku, me shokun e vetë, kush ishte ai? Tha një ethneni. I dyti aty në dy vetave. Dy ishin, qëtër kishte. Idh huma fil gari, kur ishin në shpel, në Kur'an kalon këtë gjemat kjo ngjarje. Idh jekulu li sahibihi, kur ai pejgamber i tha, sahibihi, shokut të vetë, sahib, sahabe, shokët, me ajti kerime e bubekri, shoki pejgamberi të njësila. Qka i tha? La tahzenin Allah e ma'na. Musë mërzit, Allahu është me ne. Pse ja tha këtë? Kur ustrehun në shpel, atë shumë u afruen dyshmant, edini kënë gjari rohët edhe i filmi, afruen, mo aqë afer, thot Ebu Bekri, veç ta kishte ullë kokën që këshu, dna kishte pa. Bile në një rivejt qëtër kalon, një qoban për e ty ka kalu, ka urinu aty nga të shpelës, është dëgju bëzhët të e bë urinën, po se ka pa. Allahu Teala ka vu perde. Se duhesht të tjetoj, a i pejgamber, dvije edhe ne këtu të nëbajmë dërst, jemi musliman, të abëjmë muhabetin e Ebu Bekrit.
Mirë po filloj dridet e Ebu Bekri radiallahu anhu se na ndodhe diçka. Se para se mi në atë shpel, i tha pejgamberit prit pak, hyni vetë, kret vrima aty, i mbylli vrimat me gjybe, me çka kishte, me shal, me send, bile bile tu flet pejgamberi edhe me kamen mbylli një vrim. E ka fshoja krepi aty. E në nga dhim të e madhe, i dul lot nga syu një amazan, nuk i dul se flen të pejgamberi a.s. Ky është Ebu Bekri. Gjatudhës njën sa të vinë aty në shpel, her dilë të ka e gjatëta, her ka e majshta, her për para, her në basë, që këshu i rotullojsh të pejgamberit. Qka bëjsh bëja e bubekër, hetë si duhet? Jo, ja, Resul Allah, se po të preki dhe kush ka e gjatëta, unë mund t'jem bashkë atër ka e majta. Po të preki ka e majta, unë mund t'jem, që këshu i rotullojsh të gjemat, këtë skenë unë e partë në Stambol, kur fluturëshin helikopterat në bine, ato puqista kur na sulmun, unë kam pas plot hoxalar, një prej hoxalarve ishte aty bashkë mene, një gjemat li ati, shumë ma i math në mosh, kur erdhë një F6, F9, si i thujnë aty në, vinë, këshu kur erdhë, veç i dul para hodës që këshu, e në qashtu mbet disa sekunda. E një, ajo dashuri nuk përshkruat, o vla, me pare, me apret t'ja marrë veturën ati nesër të më fajten punë, veç për Allah është ajo dashuri, që e Ebu Bekri, që këshu i rotullojsh të pejgamberin, mu e preke diçka. E ne i dini ato qafirë, nuk e panë, po dridhesh të Ebu Bekri, mu i ndodhe diçka pejgamberit, alesinam, pejgamberi e preku në gjuj, që i tha, la tahzen inna Allah e ma'na. Musu mërdit be Allahu është me ne. E kure tha këtë pejgamberi, alesinam, me dëvërtet Allahu, fe enzel Allahu se kine të u alejhi. Allahu e lishoj një qetësi mbi, Ebu Bekrin, radiallahu. Dhe u qetsu, u e jedehu dhe përforcoj atë Ebu Bekr, bi gjunudin lem të rauha, me një ushtri që ju se shifni atë. Me melajqe, me evlia, me shehid, me shpirt në atë vjetër, tu me të veqera, ku edhim me qka? Ne nuk ishojmë atë ushtri. U e gjale kelimet e ledin e kefer u sufla, dhe kauzën e qafirve e boni atë matullur. Aty filloj të bjere kufrit e poshtë. Vë kelimetullahi el ulja, aty fillojt ngrijet kauza e islamit, që aty ishte. Ebu Bekri e boni atë sakrificë, heci islami për para. Që edhe një ajeti kerime, ku përmend, Hazreti Ebu Bekri se është sahab. Gjellë zaman, gjithë zaman, tabi s'ka fund sakrificë Ebu Bekri gje e boni për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të mira të ati, s'ka në fund. Ama me qëllim e hapa këtë tem, ta dim pak gjemat se për fat keqë, taj të mirën mundohesh të përhapisht 100 vjetë, ama e keqja dhe përton për 10 sekonda. Edhe njeri u që asë njerë nuk i bie balin seqde, mund të ma those mu këtë, mu mdozhe kjo, po ama në basë vdekjes pejgamberit, janë bo pak do trika. Apo, kush ishte në basë pejgamberit, alislam? Me njerë Ebu Bekri Khalife. A ka aty dilema, shype a kemi? Asë njëherë, ama nëse nuk e dim, mund të nashtije dhe kush i shype. A këtë e kena pi dinit, pi imanit. Hazreti Ebu Bekrin të adim si khalife i parë, në basë pejgamberit e kena pi dinit. Po si be hoxhë tasha, nuk e te projsh, që tash të kalëzim me hoxhën. Këto ajetet i kuptum, el etka, sahibihi, këtë të janë Hazreti Ebu Bekri. E tash afrohet vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sahabët këto ajete i kanë lexuar. Kan qenë aty kur kanë ndodhur se këto Bilalin e kanë marrë se ndër ka drejt ajeti. Këtë e din vlerën e Hazreti Ebu Bekrit. Krejt, dhe krejt e kanë pranuar se ai është më i miri në mesin ton. Dhe më i afër mi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po afrohet vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo rastisht vjen një grua prej shumë larg dhe pyet pejgamberin, ja Rasulullah, unë sot erdha. Unë jam në moshë dhe jetoj shumë larkë. Pala dëmbohet nasipe në njerë të vajktau, të i tukon gjallë. Do shtam vjetë njëherë, dy vjetët njerë mund vi. Te kusht konsultohem kur dhe vi? Te gamberi tha, te Ebu Bekri. Këtë sahabët e panë këtë, tëk, e registrun. Erdhen mo alis ditët e fundit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në ndërkohë shumë fjalë bukra për Ebu Bekrin thot pejgamberi alaihi wasallam. Oh, oh, oh. Më i miri mbas pejgamberëve është ai shumë e rrath. Mirë po, më konkrete. Afrohet vdekja e pejgamberit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shtrat të vdekjes, mos u ndel. Ska takat dalë në xhami me sahabët falë namaz. Një ders të ngjashëm me këtë e kena mbajt, nuk do hyj edhe një herë këtë takim.
Kush dalet na fale, ja Rasulallah? Ebu Bekri. Mirë, dule Ebu Bekri falë, kësaj mund t'i thujmë ittifaki, ittifaki jo këshu kur, atin paj kushturën si rasisht t'i thujmë, abe ta i dil na falë. Mund të herën e parë këshu t'kuptohet. Hazreti Ebu Bekri deli imam, si e dini e ka pas zemrën e butë, në basë aty pejgamberi a.s. shtratë, s'ka ta ka dale, a je Ebu Bekër që se kala në asë njerë vetë pejgamberin, tash detyrojt dale vetë imam, pejgamberin nuk e ka aty nga. Nuk kam suaj pazanin e pejgamberit fale namaz. Në tash para me ndonë një Ebu Bekrit, e ledzon që këtë ajeti kerime të surës të uve. Nëse nuk i ndimoni pejgamberit, ta dini se Allah i ka ndihmu ati me kë, me atë Ebu Bekër, me atë shokun e ti, me të dytin e dytit në shpelë, ma pa ja dërgoj Allah u tala qëtësi në shpirtë, e në para me ndoni, ishte një vetën vend të Ebu Bekrit, falisht namaz, ne emocionohemi, apo? Ne mën të Ebu Bekrit ne emocionohemi, el etka e ka qujtë Allah u tala, atë marife i thunë kësa, ishtë quar, a i më i devotshmi, a i që e boni që këtë punë, e ne kujtoj të Ebu Bekrit, po be, unë e isha, unë e blejt atëre Bilalin e ndrova me atë, që su bo mësliman, si në tasë, një në tasë, si e kishte, min tasë gjike, nejse. Une isha i, po. Ha, si? Nis tasë. Po. Une isha i. E në tash para me ndoj, Ebu Bekri, qëfar emocionesh. E ne ka fillu qaje shpesh në namazin. Me zi se e ka qu deri në fund namazin. E sahabët tash, jo se, nuk jonë si gjema ati, jo, në abe në kishtë tajret, ja furiret, se në abe, palakina namaz në basë këti, stakurun, gjema ati, jo, në Ebu Bekrit, ja bojtë të qatë, valla, ja kishtë bo. Te si më ndjojsh derse, si më mësysh dinin, dvejn, Ebu Bekri nuk dhe njifshe, sa e dithurje, ja ki me mjekre, ja ki gjia bo, kësha me këto rache, se kësha ba vesh Ebu Bekri, më vajnë keq, ama si më ndjojmë derse, unë e kisha shumë gajle, kureth të aki Uthmanin të tof, a man të ruj më e shojnë njerëzit se, dhe folin keq për atë taki Uthmani, si thash në derës gjumas për ta kuptune, Messi i futbalit, taki Uthmani i islamit sot. Muhadithi më i famshëm botë sot që ekziston, që jeton, pi Pakistani. E tash ato atë stil të veshme se kanë. Mjekrën e lunë lun me të kuqe, si pejgamberi a.s.m. dhe njerë që e kabo. E bjeret e haqit tonë këtu në gjami, e bëjnë rezilje, bëjnë. Në tash para me ndoje njëta, në Ebu Bekri marë fjallët e njëta dhe ishim folë, o gjemat. E tash para me ndoje një Ebu Bekri qanë, shokët e pejgamberit a.s. shkojnë të nana jonë Hazreti Aisha. Cune, a mund t'i tregojsh pejgamberit? A ka mund si dhe kusht tjetër dalet na fale se di boje zarar vetës? Po lë pejgamberi a.s. edhe disa ditë. Po me ndodhë dhe njëse në Ebu Bekri, gjithë dhe bëjmë ne. Pejgamberi nuko, Ebu Bekri nuko, ato ti dytë shpelës nuk janë aty, shko i dini. A ka mundësi dhe kusht tjetër të zëvendësoje? Shko në Hazreti Aisha, tak, tak, tak. Ndo shto të dhanë shpirt pejgamberi a.s. ja qëfar gajle e mban. Sot këshu, këshu, dhunë dhe kusht tjetër të dalet të fale namazin, jo! Eba Allahu kaumen je ummuhum, la je ummuhum Ebu Bekër. Allah nuk e pranon një millet, nuk va pranon namazin atyne që nuk del imam Ebu Bekri të ka nëjë gjallë. Stakfirullah, do me thane e para nuk ishte rasish aty, ne dale Ebu Bekri se jo mis mund. Jo, ajo ishte nga në Allahu Gjelle Gjelalu, për zdyti ndodhi kjo. Jo, Ebu Bekri morat fale se skini namaz pazreti Ebu Bekri. A, pejgamberi a.s. Sahabët e kanë ditë ma mirë Kuranin, sahabët e kanë ditë ma mirë, pejgamberin a.s. Ka një parim gjemat në islam. Kur di dim parimet, kur di dishti sarfin, nahwin, gramatikën arabe, fikun, tefsirin, e në të të thosë e dikush në basë dekjes pejgamberit. A di si dhe duket aji? A be, më falë shpreje, si dhe një kafsh, kur një dalim s'ka? A mund presish pi kafshës të thosë, Hazreti Ebu Bekri po e meritoj khilafetin. Kafsh, pi asaj nuk e presish atë. E din qëfar gjahillaj kjo, i shalat bojnë një ditë kitë hoqë, alar të kuptojnë njatë, të të thosë një njerë, në basë dekjes pejgamberit, ndoshta, po Kurani, oti Kurani e garantonat. Pejgamberi a.s. e garantonat. Se në basë ati s'ka, si e garanton, që ka një parim gjemat në islam. E dal bil e ula, i thujnë kësaj. Delalet një argumentim me
atë matë madhe në themi, së përkëthete, dalbi leula, ta së qarojmë si është. Themi se, une e lavdroj një njerë, thonë filani, është i fort, mund të mbaje 100 kg. 100 kg. A kishe shku ti ta pysish, o vla, ti a mund të mbajesh 58 kg? Jo se o qesh arake, apo një njerë që mund të mbaje 100 kg, 50 qënë, bil e ula, halama kola i bile. E mbajnë. E ta është para me ndoni. Allahu Teala, pejgamberin a.s. e qoj të athose këtë fjallë. Jo, imam dhe dale Ebu Bekri në s'ka qeter. Asaj grue s'ka i tha, nëse së mgjesh mu, për qështje fetare, nuk pëjti, ku e di të mgje e pun, kush dhe mgje e pun? Për qështje fetare, dhe shkojshte Ebu Bekri, tha. A, atër, kë e kalan za vendës pejgamberi a.s. Për imam lek, që do të thot për fe Ebu Bekrin, për të konsultu për qështje fetare, prap Ebu Bekrin, a u bo për qështje fetare. Tamam. Feja është ajo 100 kg-shja. Kryetari i shtetit është 50 kg-shja. Sahabët i kanë ditë këto parime. Dhe kur janë bledh, pejgamberi a.s. gjenazja aty, ja ka garantua Allahu, rira, truali nuk ta ha kufomen. Nuk kalbet kufoma e pejgamberit a.s. Se da ju është hadith. Truali nuk i ha. Edhe havaja nuk i kalb kufomat e pejgamberve. Për qatë, disa rivajete kalon, ka rivajete ndryshme, sa dit kanë ditë që ashtu gjenazje e pejgamberit. Si të ne, për shemë, kur vdes dikush temi natën, e shtrim në salon aty, apo? E mbulojmë me diçka me qarshaf me send, dhe presim dhije dita e nesër me tavarosim. Pejgamberin e kanë prit disa ditë. Njo, kanë pas garantë se nuk dhe kalbet, rirat, dy adesh dhvin kret musliman ta shofin dhe ta falin namazin e gjenazes, dhe namazin e gjenazes pejgamberit nuk falit si jemin si joti. Si e dishit nuk pajtet të pejgamberi a.s. Imam të gjenazje pejgamberit nuk mund kese, se calikard vete ka fal. E ne kanë prit sahabët disa dit njënës advajt gjdo musliman ta falat, se nëse kushis tam duhet tja falish be gjemat. A pejgamberit nuk dja falish. E këto dyshman të pejgamberit, e në shokve të pejgamberit, që këtu kapen, kanë him fesat, kush dhe bëhet kryetar shteti, e kanë lënë gjenazën e pejgamberit, se e mendon gjenazën e vetë si gjenazën e gjyshit vetë. Që pëse thash s'kan kur një dalim pi kafshve? Qa që ka nivelin e inteligencës? Nuk i din këto mesele, gjynafi. Allah i udhëzoft. Kanë det disa dit aty gjenazën e pejgamberit. Garant. Nuk kalbet. Pejgamberi a.s. në para se me vdek nuk tha, vala amanet, tropin tem të varos një menjer. Po tha vala amanet, Kuranin dhe sunnetin. E këto dia si mund t'i ruaj një njerë, si mund t'i ruaj një shoqni, kur dhe kese shtetë. Që ne s'kemi shtetë, e ne katastrofë shkojnë punët. A, do me thanë, shtetin të themelojsh është ma me rëndësi se sa të varosish pejgamberin. Ta zgjedhish një halifë është ma me rëndësi se sa të varosish pejgamberin. Për çat tu kanë gjenazje e pejgamberit aty, këto unë blodhen, Hazreti Alin e lanë aty, letë mirët, saj njeri shpis, dhëndër, ti dërish aty në shpi, në menjerë duhet një halife të zgjedhim se dyshmani pret menjerë. Në sulmoje, në prish e dinin. E ne unë blodhen, ketë këto argumentet në Kuran, el et ka, pejgamberit që ka thanë, asaj grue që ka i kishtanë, dhe të shonë sahabët thunë, pejgamberit ty të zgjodhë, për punt e fes iman, thënë namazin të na falish, 100 kg-shja, ku mbeti mo për punt e dynjas mos jesh imam, do me thënë kryetar shteti, ne ty të zgjodhëm. A unë e zdu, ty të zgjodhëm. I gjma, unanimisht krejtë sahabët, jas gjatë ndorën e Ebu Bekrit, dhe qashtu u bo halife Hazreti Ebu Bekri. Ndryshe, nëse ua të regon dhe kush këtë meselet, ta dini se o shia. Shia do thët është dyshmani dinit Allahut, dyshmani pejgamberit, dyshmani Ebu Bekrit, i Omerit, i Osmanit, e një Hazreti Aishës. Nëse u intereson shumë, tabi unë s'kam zemë, se unë drejt jap kuta ngrush telefonit, unë sën duroj për Hazreti Ebu Bekrin dhe kur s'fole keqë. Ma të regoj një shok, ma dërgoj një link, një YouTube ka si falin ato namaz. Namaz sabahit, në fund t'i qojnë durët që këshu, e në arabisht kush din mund t'a kuptoje shumë mirë, se e malkojnë Hazreti Ebu Bekrin, Hazreti Osmanin, Hazreti Omerin, Hazreti Aishën, vojë gjemat, be, stakfuroj, be, qëfar fjallë është përdorin për Hazreti Aishën?
Dhe çfarë fjalë është përdorim për as vetë jashtën? Nënës tonë me i thanë, dhe kush hipim në avion, shkëm një dy shpulle, ja kresim e ne vëjmë të ka. Zdurojnë këto fjalë. Ti tash, ne musliman kitë bashkë ande këndi, s'ka, me këto s'ka, i musliman lek vla ku e digji, njeri majri sjelëshu. Këto janë dyshman të dinit. Shia, Irani janë dyshman të dinit. Dhe derën ne krujnë të Hazreti Muavija, e ne për atë kina folë, qëllimin e kanë dalin të Hazreti Ebu Bekri. Ju lutem. Një shok, se ne jemi këtu, apo? Ne jemi një bashkësi fetare islame këtu, një myftini jemi, dhe me pare tona ato handbuk, dhe them drejton, apo? Me zeqate tona, me fitre tona. Tregon, thot, kishim në klas një shok, far shoku e dyshman, për statuse për Hazreti Ebu Bekri ndo fjalë, si që ajo kafsha dhe një mesesh. Ti medrese kësos për qatë aman, hoxalar, vlezër, shok, gjematli. Hase ka sos shkollë për hoxë për sent, jo me njerë amin, ti bindemi. Pak ta kontrolim. E në një lutje, hoxalarve të mi, profesorve në që bashkësisë fetare islam e gjion, aman që këto ti kontrolim. Nuk mundet ajtë boje i dare, ta haje bukën ton aty në medrese, fitra tona, zeqate tona ti haj që halal, katë me katë i qofshin. Gjdo dërës të ma, dojnë i të hynin se vapë matë matë, që njën medrese zeqatin e në fitrin. Vallaj, billaj, unë e këshu besoj, Imam Rabbani thot, medrese o ma se vapë, talebeve o ma se vapë zeqatet, fitret. Nuk kam dhe një problem me ato. Ama ju lutem, ju a gjithë, kontrollojni statusat e Facebookit, statusat e WhatsAppit. Nuk mund një viti 4 gjimnas, një, o shta plerë, më fanë shprejhje, një majmun, those qishit fjallë për Hazreti Ebu Bekri. Drejt duhet atë njetë përveshi, një 2-3 shpulla, e në të përjashtu i shpime dreses. E ne talashat pa buk, pa uj, askun më ishtish në punë. Pse? Të ishte perandori Osmani, ajde duhet të vritet. Si par 4 mesebeve, kush e shanë Ebu Bekri në Osmanin, është myrtet Delpidinin. Sidomos Hazreti Ebu Bekri. Osmani thash. Hazreti Ebu Bekri dhe Hazreti Omeri. Hazreti Ebu Bekrin, si do më këshu direkt ta shajsh, lezum dy ajete, do thot e ke shajt Kuranin, duhet e kuptu. Për qa të jemi të ndishëm për këto mesele, e, si miskonjën, të i prapë me të merë miskonjën, që të përja. E, qashtu, të sot, atë pin me drese, si këtë miskonjë, si e kapëm përjasht, e ne, a i dini mesele në miskonjës, me hinë në ambientin tantë, me hinë teritorin tantë, e kje halal të mbysish. E në aj me hynë teritorin tonë, Hazreti Ebu Bekrin me naprek, meselja njëtë. Për qatë, një e kena dinin, nuk e kam përqëllim me Ebu Bekrin ngucen, islamin dund të nashkatrojnë. Për qatë, sot qim nuk është shëriati, nuk ka sen, më frike taj majmuni, aj mund tjetoj e halama, në mesin e muslimanve nuk. Ati pare zeqati, ati fitra, o gjemat e thirë kanë në për Evropë, në përse në i del imam, shkon ka tremu i bon imam lejka i gjali. Njënë nuk opit e tove, rejra. Nuk e njëf një, një shok që është me drese ma kaldu. Njerëzit që falin bas ati, s'ka një namaz. Feteva i hindi e kalon, kitabul me psut, në për qitapet e fikut hanefi kalon. Një njeri që e shan, e bubekri në merin bas ati, s'ka namaz. Pse, e ka muhu që këtë kuron që e lezon. Në paramendo, bash atu e lezon që ata jetë kuflet për Ebu Bekri. Bravo, në basë iblisit janë njështë. Në basë dyshmanit të Allahut janë njështë. Mirë, pak u bo dërsi ranë, shumë pak oshtë rohinë, mama ani, na duen e në këto mesele se një e kemi Hazreti Ebu Bekrin, botën qëtër dë dalim para ti. Si dë dalim para Allahut japim logari, para pejgamberit dhe shofim aty, e në Ebu Bekri, ku do thosë, ej, po unë u flijova për këtë pejgamberbe, a i mu më shanë, të i halas sën e qove ku duhet të qësh. Bare majde për të majrë thuj. Mobe o gjo se unë e pinë fëmini e kom shoqë si të thuish, nuk je musliman i majrë në falë. Zbona ja. Për hatër të Allah, këto njërës difshim për liste, velhamdulillahi, rabbil alemin, ila shërafin nebi, wa alihi, wa sahabi, wa shaykhina kafetan, velhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha, javën tjetër shifëm, inshallah.